erdhe. Në fakt po lexoja librin E bukura e panjohur. Ndaj, më lejoni që dhe unë t'ju prezantoj një apartament të bukur, por të panjohur për industrinë e pasurive të patundshme. Pasi ky apartament është në shitje dhe është ekskluziv vetëm për agjencinë Keep Partners. Ky apartament është i pozicionuar në një lokacion premium, ashtu sikurse është kompleksi Halili. Apartamenti është orientim totalisht lindje dhe ka një pamje të hapur nga mali i Dajtit. Këtu është ideuar për të qenë ambienti i ndenjes, i cili është një ambient mjaft i bollshëm. Dhe këtu është ideuar për të qenë ambienti i gatimit dhe i ngrënies. Apartamenti është tipologjia 1+1, por sipërfaqja e tij është 80 metra katrorë, gjë që bën të mundur që ky apartament mund të adoptohet dhe në 2+1. Më lejoni t'ju tregoj dhomën e gjumit. Atëherë këtu jemi në dhomën e gjumit të këtij apartamenti, i cili ka një dritë natyrale, pamje të hapur, gjithashtu është i pajisur dhe me një dhomë garderobë, e cila bën të mundur që sistemimi i rrobave tuaja të jetë mjaft i rehatshëm dhe komod. Kemi tualetin e këtij apartamenti. Paratë nuk mund të blejnë lumturinë, por mund të blejnë këtë apartament, pasi kthimin e investimit e ka mjaft të shpejtë, është lehtësisht i dhënë me qera. Me Airbnb kthimi i investimit është totalisht i sigurt dhe i shpejtë, por pse jo ta kesh dhe për banim në qendër të Tiranës. Bëje tëndin këtë apartament duke më telefonuar në numrin e telefonit 068 61 28 239.